Drita është piston, babushi jon më i miri në bot. Nga zemra të urojnë ditlindjen e 64, shëndet dhe jetë të gjatë. Jam vetëm dy gjëra që çdo ditë i lutem Zotit të të bekoj me tu. Krahët e tu janë një stoku ynë më i mirë, aty shpirtin pushon i qejtë. Unë, Asja dhe Jala, jemi të bekuara që të kemi dhe ta të gjojmë zërin çdo ditë. Babosh, ti i lullja me ngjyrat dhe aromën më të bukur në botë. I lullja më e bukur e Asjas. Të kemi shpirt, zemër e lutë. Të kam krejt. Urime e shëndet nga rrëk të urojmë. Na i gëzosh në qëndite. Mima, Asja dhe Jara. Sikur ti nuk është askush, vetëm ti.